Një tjetër gjarje rënd me pasoja fatale ka ndodhur këtë fillim jave në Durrës. Një 73 vjeçar ka humbur jetën sapo ka rënë në kontakt me ujin. Policia vendore Durrësit njoftoi ngjarjen dhe tha se po punohet për sqarimin e rrethanave të plota të saj. Rreth orës 13 në lagje me numër 13, e njohur si zona e plazhit, shtetasi me inicialet M.T. 73 vjeç, panues në këtë lagje, dyshohet se sapo ka rënë në kontakt me ujin në det, ka pësuar arrest kardiak dhe si pasoj ka humbur jetën. Grupi hetimor vion punën për sqarimin e plotë të rrethanave dhe shkakun e mbytjes, tha policia vendore e Durrësit.